dhe në tyre njëherë, se janë brenda. Dhe unë them që të dy palët qasen keq në këtë histori, në rast se duan të bashkohen, në rast se s'duan, duan të bëjnë sikur lodhemi kot. Qasen keq, sepse pala e Foltores e konsideron sikur ata duhet ulin kokën, duhet vinë rresht tani. Sepse thotë ne mundim, prit. Po mos e mbarojon. Po ne keni kuptuar. Hajdeni në rresht i thoni. Po kush, kush e ka thënë? Keni drejt. Nxirr deklaratën. Ju jep të drejtë rezultati, prit. Po se kemi thënë ne. Nuk e keni këtë luks, pse? Ju duhen ata, ju duhen edhe ca të tjerë dhe mbase nuk ju ndërtohet. Kjo s'ka diskutim pra, se ju duhen. Po kësa absolutisht qofshin këtë padri. Nuk e kemi prit, muuar. Prit, po palës tjetër. Palës tjetër ju duhet edhe më shumë. Pala tjetër ka humbur të drejtën për të vënë kushte dhe vijat kuqe sidomos. Pra pala tjetër nuk mund të kërkojë paritet. Pse? Është pakic. Duhet ta kushtzoj sigurisht praninë e saj sepse po u futen rresht. Është që të futesh muajin e parë edhe të theri mas një muaj ai. Pastaj sa thot ku ishe ti, ti ishe mbrapa blindave, ne ishim këtej anës blindës edhe karrierat atyre janë të vdekura. Si mund të zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet kur të dy palët ulen. E para një herë të marrin vendimin, duam të bashkohemi. Madje jo vetëm me ne të dy që jemi, po edhe ca tjerë që nuk janë këtu. Ta marrin këtë vendim, ta kenë sinqert edhe pastaj të fillojnë kush janë hapet e bashkimit, tulin tonet. Mos ketë më partia vullës, Lul Brava, e ky tjetri, ti se ekziston, se unë të shtypa kokën e tjere dire, se po ashtu nuk bashkohen, po. Nuk duan të bërë. Për mu se shfundi botës, mos bashkimi, ja? Po marim rastin që këta duan të bashkohen. Po. Basi të marojnë këtë, duhet vendosin ca kriteret, ca parime. Partia Demokratike nuk mund të bashkohet, sepse nuk ja del edhe e bashkuar, po të bashkohet si qiste, për para 8 shtatorit, nuk i del logaria, fiton prapa i tjetri. Me gjithë lësëin me vete. Një bashkim i tillë nuk mund të arrijet se është rast ideal, se për para 8 shtatorit, nuk i del logaria, fiton prapa i tjetëri. Me gjithë lësëin me vete. Një bashkim i tillë nuk mund të arrijet se është rast ideal, se kanë pas një luftë kanë mes njërë tjetë, do ketë sa firë o kjo luftë. Atëherë, qaj duhet Partisë Demokratike? I duhet ndryshim. Pra, as pajtimi dhe as bashkimi nuk e shpëton. I duhet ndryshimi. Qa do me thonë ndryshim? Ndryshimi do të thotë që Partia Demokratike duhet demonstrojë me akte këto copat e Partisë Demokratike, po themi, më legjitime i takon të jetë shtëpia e lirisë. Po. Duhet bëje para dhe duhet thotë, Partia Demokratike heq dorën nga veset e të mërshme që kanë çuar në këtë gjendje. Kush janë? Adhurimi i liderit. Dhe mosmarrja e përgjegjësisë janë dy dramat e mëdha të Partisë Demokratike. Në qoftë se do i ketë prapë, jo të bashkohet, jo të pajtohet, jo të riciklohet, po nuk i duhet dreqit ajo parti. Se nuk i duhet as vetes. Po me mazhoranca madhurimin e liderit njësoj është e prapë fiton. Jo, s'është kështu. E quajnë Skënderbeu Zeus, jo nuk është kështu. E para ata kanë gjetë një lloj rehatie me këtë lloj skeme. Si fitojnë ofensivë se i vjedhin fitojnë. Por po bëni analizë sikur Rama fiton zgjedhje normalisht. Por sa që janë e keqja më e vogël. Konsiderohen e keqja më e vogël janë rehat. Duhet ikë Basha e tani. Partia Demokratike, po të heqin dorën nga këto veset. Kthemi në diskutim. Po duhet ja vë as Ali Berishës, as Lulzim Bashën se pastaj fillon debati kush është më i mirë nga tjetri dhe unë nuk duhet të futem në këtë personalizim. Këto veset dhe këtë shenjtërinë e votës që flasin këta. Vetëm për shëtëri i vote nuk mund të flitet në Partinë Demokratike. Jam vjedhur 3 procese zgjedhore, aty zotërisë atje ja kanë vjedhur votën, ai ja bën halal. Foltore ja ka vjedhur. Et Paloka doli dhe tha që më vjen turp, shkoi tha se kanë vjedhur vota për Lul Bashën. Aty ja kanë vjedhur votën, ja kanë vjedhur Eduard Selamit pa diskutim. Ja kanë vjedhur Sokolol Dashit. Tani, sa shenjtërinë e votës ngrihet Basha. Ç'a duhet të bëjë Partia Demokratike? Nuk mund të shpalli dogmën e shenjtërisë votës, po duhet të thotë duhet distancohet nga aktet ekstreme të kaluarës vet, që janë djegja mandateve, bojkoti i zgjedhjeve, likuidimet, linçimet, konsiderimi i të ndryshmit brenda llojit si armik. Po. Armik. Kjo është filozofi politike. Në qoftë se Partia Demokratike nuk del nga kjo gjë, dhe ta demonstroj me fakte, duke bashku çdo vektor opozitar që beson të një parti demokratike e ndryshuar, le të bëjmë bashkime mekanike sa duhet. Po, ka një çështje, thonë që vije ku që është Berisha. Problemi, tani problemi Berishës, si e mendojun? Berisha e ka fituar të drejtën të bëjë çfarë doj brenda Partisë Demokratike. Berishën nuk e kushtëzon dot askush.
Pra, vetëm vetë e vetë. As të huaj dhe as të brëndshëm, jo, jo. Një pyetje mund të ashtron. Sali Berisha, Sali Berisha në kuvizon vetëm Sali Berisha. Po, vetë e vetë. Sali Berisha. Po, vendimi ti personal. Po, të më pyste, po të më pyste. Jo, po, jo, jo, po, një sekund, vetëm kaq. Po, më pyste mua, unë do t'i thoja, kur një politikane nuk i thuhet që mos u merr më me politikë dhe do ishte kretë e pandershme dhe do ishte kretë jo brenda logjikës politike që ti thuash mos u merr me politikë. Po që ti thua Sali Berishës mos kandido, nuk është një sakrilegj i madh. Sepse politika nuk është vetëm personale. Po, mund t'ia thuash, po, po është fjala për kushtëzim, po. Jo, jo, kushtëzim jo, s'mund të ketë. Kushtëzim ka një vetëm Sali Berisha. Jo, si? Sali Berisha duhet llogarisi. A është ai njeriu që e rrit perspektivën e Partisë Demokratike për të kthyer në këtë apo s'është vendimi i tij personal? Po t'ia bëj vetes këtë pyetje, do arrij më shumë vendimin tim. Jo, po mos harroni. Është bazë standardeve të drejta. Vendimi i tij. Është bazë standardeve të vendimi i tij. Vendimi i tij. Mos harroni ka vendimi i tij personal. A është ky vendim Berisha apo jo? Më erëm.